ke i menduar ndonjëherë të fitoni lek duke ecur, thjesht duke ecur pa bërë asgjë më tepër? Me aplikacionin e sotëm do të tregoj se si ta bëni këtë dhe thjesht fare. Aplikacionin fjalë quhet Sweetcoin dhe mund ta gjeni si për Android ashtu për iOS, por ka një kleç për të shkarkuar, nuk është aq lehtë sepse nuk mendohet, nuk është thjesht për të futur në App Store ose në Play Store dhe për shkarkuar aplikacionin, por ka diçka që doja të them më vonë. Por aplikacioni në fjalë është pikërisht ky Sweetcoin siç e shikoni tani dhe peshon vetëm 92.7 MB. Flasim pra për këtë aplikacionin Sweetcoin që sa po shhedhur le themi në tregun europian, por në Amerikë dhe në Angli ka një kohë shumë të gjatë dhe ka regjistruar rreth 4 milion përdorues pikërisht këtë aplikacioni, të cilët e kanë përdorur dhe kanë treguar me fakte që aplikacioni funksionon me vërtet dhe se është e mundur të fitojmë lek pikërisht duke ecur. Kjo është interfejsi i parë, ky është interfejsi i parë që na paraqet neve të paraqitet tek ne përdoruesit dhe filloj me faqen e parë ku është pjesa e sponsorëve të ndryshëm ku tregojnë mallrat e tyre për të shitur ose le të themi si produktet ashtu dhe për të marrë lekët dhe në PayPal, por është një opsion që do të shtohet më vonë për të tërhequr këto lekë në PayPal. Dhe kalojmë në pjesën e dytë ku kemi komplet pjesën e buxhetit ton dhe çdo gjë në aplikacionin kujtoj se bëhet vetëm me Sweetcoins, janë pikërisht coinsat që janë brenda aplikacionit dhe nuk përdoret asnjë lek i jashtëm si lek, si euro, asgjë e tillë. Çdo gjë bëhet me anë të Sweetcoinsave. Ky është profili im për momentin, e kam përdorur rreth 1 javë aplikacionin dhe kam arritur të mbledh 43.17 Sweetcoins dhe do t'ju them më vonë si mund të mblidhni më shumë dhe se sa lehtë është të mblidhni këto më shumë. Kemi historinë e konvertimit që bëhet nga hapat në Sweetcoin dhe është pikërisht kjo. Ktu na jepen gjitha hapat që kemi bërë gjatë një dite dhe siç e shikoni maksimumi i hapave që un kam bërë për një ditë është 5263 hapa. Gjë që aplikacioni e kufizon këtë fakt e ndalon në 5263 hapa thjesht për faktin se ky numër hapash le themi është i konvertushëm në 5 Sweetcoin. Por kjo gjë mund të shtohet me një version me pagesë le themi në thonjza, por siç thash nuk është me pagesë, funksionon çdo gjë brenda ekosistemit Sweetcoin të pikërisht të Sweetcoins. Kalojmë tashmë në interfejsin e tretë të aplikacionit ku na tregohet hapat dhe se sa Sweetcoins kemi fituar pikërisht për ditën e sotme brenda 24 orë. Mbas 24 orësh çdo gjë resetohet në këtë interfejs dhe kalon pjesa tek pjesa e historisë së konvertimit siç e treguam më parë. Ktu kemi dhe update-et pikërisht të hapave dhe në qoftë se kemi shok të cilët e përdorin këtë Sweetcoin do të na dalin këtu dhe çdo gjë mund të jetë sinkronizuar midis friends-ave pikërisht që kemi të Sweetcoin. Le të themi si një rrjet social i vërtet. Sweetcoin siç thash më parë është një aplikacion free pikërisht për iOS dhe për Android, por ekziston dhe mundësia e përdorimit të Sweetcoin pikërisht me anë të një pagesë le të themi në thonjza, sepse nuk është një pagesë vërtet me anë të lekëve tona, por funksionon çdo gjë siç thash me anë të Sweetcoinave brenda aplikacionit. Pikërisht kjo është pjesa e parë ku titulli le të themi për këtë pjesë të aplikacionit është Mover, është çdo gjë free dhe mund të fitojmë deri në 5 Sweetcoins për ditë, maksimumi deri në 150 për muaj. Pjesa e dytë kalojnë tek Shaker ku kushton 10 Sweetcoin në muaj, pikërisht ti merr nga balanca e accountit tënd të merr këto 10 Sweetcoin të çdo muaj për të kaluar në një plan të dytë. Dhe me këtë pjesë, me këtë planin Shaker mund të kalojmë deri në 10 Sweetcoinsa për ditë dhe deri në 300 për muaj. Pjesa e Quaker, që është një tjetër plan pagese, kalon me 15 Sweetcoinsa pagesë mujore dhe mund të fitojmë deri në 15 për ditë deri në 450 Sweetcoin për muaj. Dhe pjesa e fundit që është ajo me shtrenjtë le themi që kushton 20 Sweetcoins për muaj dhe fitimi është 20 Sweetcoin për ditë dhe deri në 600 për muaj. Pra, le themi që është jashtëzakonisht shumë e leverdi. Pra e themi që është një aplikacion që unë këshilloj për të përdorur sepse është shumë e thjeshtë për të fituar lek thjesht duke ecur dhe pa bërë asgjë më shumë, por siç thash ka një kleç për ta shkarkuar aplikacionin sepse nuk është për momentin i disponueshëm në App Store-in dhe Play Store-in shqiptar, por që për t'ju treguar se si mund ta shkarkoni, kaloni në artikullin e plot që është bërë pikërisht në faqen tonë smart.al për të marrë vesh si shkarkoni Sweetcoin dhe si për ta përdorur atë sa më mirë.